Falje gjendin aktualit kryetorëve të komunave cila ku është, vëzhë vazhdoj. Po, unë mendoj që interesi strategik edhe i LDK-s edhe i PDK-s, AK-s dhe partive tjera opozitare është t'ja kryojnë një farë domi sa do të voglë ose të madhë levizit vendosje me 51% që e ka, si të mbasë në nivelin komunal. Unë mendoj që këto parti duhet të kenë një bashkëpunim ma të ofën dhe një kalkulim ma të saktë se në cila komuna mundën me mbështet njëra tjetërën jo vetëm në balotazh, sepse në balotazh veç ta imponon situata, por edhe në rrethana atyra. Ka pas, thashe them edhe këtë me që e kemi përfaqësuesin në LDK-s mundën me të regu që ka pas në të kalumen edhe fjalë që si kur Vjosa Osmani në Kulaqin që ka nda me Kryeministrin Kurti për komuna, ka favorizu disa përfaqësues të LDK-s. Me që ajo si list ose liste asaj nuk ka kandidat për kryetar të komunave, si në Vushtre edhe në disa komuna tjera ku kemi një afërsi të zonës presidente me kandidat e LDK-s, a ka diçka konkrete, do bëzon, a ka ndo një marveshjen, ndo një prapasken, ku kreret e LDK-s në për komuna e kanë edhe mbështetjen e Vjosa Osmanit, apo Vjosa Osmanit në këtë ras është në shërbim të vetë vendosës që shëpam ditë me parë. Fillimisht atë që e the pak më parë që opozita dhe lidhja demokratike e Kosovës në kuadrët kësaj opozite dëshiron me i bë dëm vetë vendosjes, nuk mendoj se është mirë të thuhet asisoj, përshka këse qëlimi jonë si lëvizje si LDK karshi lëvizjes vetë vendosje është natyrisht të shënojmë fitore në zgjedhje lokale, të ngrisim partin duke pas parasysh popularitetin ose numrin e votave që kemi pas në zgjedhjet e fundit dhe natyrisht jo duke i bërë dëm të tjerave, pavarësisht se fitoria ndoshta mund të veç fitoni komuna dëm është i pavarësisht se fitoria mund të çojë në dëm, por që jemi të interesuar ti bëj dëm, jo, do të thotë sa për sqarim. Dhe tjetra sa i përket çështjes së fundit, cilën e ngrite, unë kam dalë në teren për të vizituar disa degë dhe në ndegë të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe jo vetëm unë, e gjithë kryesia është ndarë për të vizitu të gjitha degët e Lidhjes Demokratike të Kosovës për të marë një pasqyrë të asaj se ku gjendemi, saj përket strukturave dhe mobilizimit të këtyre strukturave në zgjedhjet lokale, si dhe nevojat të ndryshme të branqme përshi edhe zgjedhjet më pas. Dhe ajo që farë kam kuptuar është që fakti që Vjosa Osmani është larguan nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe bashkë me të dhe një numër i aktivistëve ose ish aktivistëve të Lidhjes Demokratike e Kosovës e ka dëmtuar Lidhjen Demokratike e Kosovës në, po flas në aspektin lokal. Ka raste të zëmë kur asambles të ndryshëm cilët kanë qenë në radhët e Lidhjes Demokratike e Kosovës kanë kaluar në radhët tjera. Dhe kjo, me të vërtet e ka dëmtu Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe përveç, natyrisht, dhe kjo natyrisht është rezultuar edhe në, ose një pjesë e kësaj është edhe rezultati që e pam në zgjedhjet e fundit. Prandaj, nuk shoh si mund të ketë marveshje të tila, madje në një kosht folur edhe për kandidat të listës guxon në zgjedhjet lokale. Kështu që nuk mund të parashihet një situat e tilë ose një diskutim e tilë që mund të ketë ndodhur, pikrisht për shkak se me vetë largimin e zonjës Osmani janë larguar edhe një numër i pjestarve ose antarve të Lidhjes Demokratike e Kosovës dhe kjo nuk në ka bërë mirë. Dëmë numerik. Do të lidhemi tani me Skype, po besoj do duhet a kishim Betim Gjoshin nga Partia Demokratike e Kosovës. Nëse po, zotë Gjoshi, përshëndetje, besoj për më